Të kërkova nga Vlora Rexhaj, interpreton Artemis Prifti. Të kërkova rrugëve të qiellit, në mes të hish që shpirtin më vran. Të kërkova brigjeve të diellit, atje ku afshit lotin ma than. Kërkova me svalbet kaldrta, pu his mali që kur së mushua, edhe me vesën e mëngjesit, shpirti im mbeti të razuar. Kërkova në mes dy botrash, në mes dy trupash, në mes dy andrash. Kërkova, po kur s'të gjeta. Emri yt, Peng, i harruar.